Kthej në vot kjo, zoti Biberaj. Ne dolëm nga një vit elektoral. Po, ti bedo se në Shqipëri bën votime, falë. Nuk bën votime në Shqipëri. Nuk bën votime në Shqipëri. A i blen votat. E imagjino si ka dalë Firi? Qarku i Firi ka dalë 12-4. Pra rezultati më negativ për opozitën, që edhe matematikisht nuk mund të dilte më keq. Sepse është një algoritëm matematikor që s'mund ta nxirrte për shembull 13-3, edhe aq mund të dilte. Dhe kush ka qenë kryeta atij qarku? Belina Ballugu. Ka përdorur të gjithë administratën, ka përdorur të gjithë buxhetet publike, ka përdorur të gjithë grupet kriminale. Nëse do ishin blerë ose Elbasani masivisht do fitonte Partia Demokratike në 11 maj? Edhe mund të fitonte, por nuk e them me garanci. Pse se them me garanci? Sepse nuk kam statistika, di trendin. Por 83 vota si merrte kurrë Edi Rama, nuk ishte shans. Unë kam menduar realisht që në 2021 ne do fitonim. Dhe kemi qenë shumë pranë fitores. Zoti Basha po të kishe qenë pak më me vizion, bashkë me Ilir Metën, 2021 ikte Edi Rama, sepse e kujtoni, besoj që shifrat kanë qenë shumë të përafërta. Edhe vjet kam shpresuar dhe kam besuar që mund të fitojmë. Sepse në përgjithësi e vërteta është që zgjedhjet nuk fitohen për merit të partisë që fiton zgjedhjet, por fitohen sepse pala tjetër ka dështuar totalisht. Po ta shikojmë historinë e demokracisë shqiptare, pak a shumë ky është trendi me ndonjë përjashtim. Kisha menduar që 3 mandate janë më se të mjaftueshme për të marrë vesh qytetarë shqiptarë se kush është Edi Rama, modeli i tij qeverisës, sepse nuk ka shkëlqyer, se po të shkëlqesh 4 mandate është luks shumë i madh. Nuk ka ndodhur me Angela Merkel dhe 2 mandate kanë përshtypjen i ka pas me koalicion gjerë, 2 ose 3, vetëm një e ka pas me partinë vetë dhe me partitë e djathta. Në moment që blihet vota, nuk ka statistikë. Sepse ne dim presionin, ne jemi marrë me fushata. Ne dim presionit që ju bën atyre që punojnë në administratë publike. Pra na e ka çuar numrin e administratës publike, do të jetë diku te 200. Po a ka nga 2-3 familjar? Ja të shkoj te 700.000 vota. Mirë, zoti Biberaj. Përdorimi i gjithë infrastrukturës. Në prill zhvillohen zgjedhjet brenda Partisë Demokratike. A ka një garë reale për drejtimin e kësaj force politike apo partia është e mbyllur ndaj alternativave të reja? Ju keni kandiduar në 2013. Ose mosa kam dashur të kandidoj, por nuk jam lejuar, sepse vendimin e merrte kryesia dhe kryesia vendosi për zotin Basha dhe zotin Oldashe. Po, që ishin 2 kandidatë. Ishin, po. Këtë herë si është situata? Logjika ime ishte që në atë kohë paktën dhe me doktor Berisha dhe me kolegë tjerë që nuk mund të kandidojnë ministrat e i qeverie që ka humbur zgjedhjet. Dhe po shikojmë historinë e gjithë partive në përgjithësi, edhe Merci, kancelari gjerman. Ky ka qenë në një farë mënyrë ka qenë oponenti Angela Merkelit. Pra në një farë mënyrë ka qenë fraksion. Po t'i rikthehemi edhe Nea Demokracisë në Greqi, Samaras ka qenë gjithmonë ka qenë oponenti drejtuesve. Dhe logjika është që kur një kryeminist me një qeveri humbet zgjedhjet, partia duhet vita drejtojë një frym tjetër. Brenda partisë, por që ka pas si thosh binet edhe filozofinë e vet. Megjithatë kjo është e tej kaluar, kështu që unë personalisht zoti Berisha personalisht mendoj që Partia Demokratike duhet të hapet pa diskutim. Të hapet? Çfarë nën? Jo, unë jam për të Berisha duhet të rikandidojë? Unë jam për të krijuar një farë mënyre, një model të kopit që kryu në vitin 2005, 2004, pastaj në 2005 në kishim zgjedhjet. Për të vërtetë të ma kërkojnë shumë kolegë profesor universitete dhe shumë qytetarë që i takoj, po që është pjesë edhe popullsi, po themi, por edhe pjesë elitare. Dhe mendoj që është momenti për të bërë një hapje të Partisë Demokratike, që të kemi një përfaqësim me nivel më të lartë edhe në Këshillin Kombëtar edhe në kryesi. Lidhur me zotin Berisha, lidhur me kandidimin për kryetar, mbeten vullnetin e zotit Berisha për të kandiduar apo jo. Të dim ne, po ju si mendoni në gjykimin tuaj? Jo, unë mendoj që mund të ketë edhe kandidat të tjerë. Tash duhet kuptojmë që doktor Berisha e ka drejtuar Partinë Demokratike këto 4 vite në kushte ekstraordinare për hir të vërtetës. Kushte jashtëzakonisht të vështira. Sepse e tha Edi Rama ka investuar shumë, duhet largohet apo jo? Ka investuar shumë Edi Rama për shkatruar Partinë Demokratike. Por zgjedhjet kanë qenë të manipuluara. Dhe këtë e di çdo njeri. Dhe kjo jep të drejtë zotit Berisha që të rikandidojë në këto kushte si ka qenë partia? Mbetet në vullnetin e tij për të rikandidojë. Po kur thoni hapje atëre, çfarë nën kupton hapje? Hapje po aty ka antar Këshillit Kombëtar, ka antar kryesie, ka
pozicione Mund tjera. fitoj dikush përballë. Fiton dikush tjetër përballë Sali Berishës, mendoni? Le të kandidojë ai që aspiron. Është e vështirë të fitosh përballë Doktor Berisë Partia Demokratike, por nëse ka aspirant, Jo, aspirant mund të ketë, por çështja është a fitojnë dot. Unë kam qenë dhe mbetën për rotacion elitash, historikisht. E kam bindjen time politikën. Por ngjarjet që kanë ndodhur në Shqipëri që janë 2013, një farë mënyrë kanë cënuar shumë parimet e demokracisë, edhe brenda partive, por edhe të demokracisë në nivel përgjithshëm, sepse nuk kemi rotacion elitash. Dhe një ndër dëmet që është bërë pikërisht se s'ka rotacion elitash as në parti, as në politikë në përgjithësi. Siç është rotacioni politik. Aspironi për të qenë kreu i Partisë Demokratike? Do kandidoni? Nuk është se e kam menduar ose të kem marrë një vendim, kemi kohë sepse tashi kemi një betejë më të madhe, se këto janë betejë brenda partisë. Këto e kanë rëndësinë e vet pa diskutim. Sidomos kur partia bëhet gati për ta në pushtet. Por për momentin unë mendoj si çdo qytetar shqiptar, si çdo patriot, që është detyrë imediate, detyrë emergjente për të larguar këtë qeverisje. Pra për ta demilitarizuar administratën publike, le të vini kryeministër, mund të jetë edhe i majt, mund të jetë edhe i djathtë, mund të jetë teknik, dhe pastaj t'i japim kohë edhe për reformën territoriale, dhe për reformën zgjedhore, dhe të shkojnë një palë zgjedhje, të cilat jo detyrimisht mund të jenë për 3 muaj, 6 muaj, mund të jenë pas 1 vit ose pas 2 vitesh. Por Edi Rama në gjithë karrierën e vet politike, në gjithë historinë e vet politike ka treguar që i manipulon zgjedhjet. Kjo është e gjitha. Ju falenderoj shumë zoti Beraj për bisedën që zhvilluam tash. Faleminderit, ishte kënaqësi.